Oh, Mädels, was nein, nicht so ernst. Und da ist schon dem, dass so auf Gier, Hanni bin ich wohl nicht hier. Dass so nur auf Gier. Ah, was soll man sagen? Ja, so. Jetzt gehen wir in London. Thank you.
Oh,
Oh,
Thank you.
Aber wenn wir uns nach vorne sehen, dann sind wir uns nicht mehr so gut, wie wir uns nach vorne sehen. Wir transkriben, wir sind London. Rana kan teset. Oh,
să urăm. Mai de ori zice vorbesc, am avărnă de moment o părăbesc. O vezi în miște și-a divază, dar să urăm. Mai de ori zice vorbesc, o părăbesc. Să-i dăm, nu cântăm,
μόνο έπεσε η κουσμάνο μόνο φαρέντη θέτη σε γράφτα τα σούρι τα κούμα πάει σε φέτο I'm not afraid.
Haideți me dëgjoni pak me vëmendje. Këtu kemi një goxha mjeshtër. Kam jemi mjeshtër, po edhe mjeshtër është vetë. Por nga jume do doja një duart rokitje, sepse një përshëndetje speciale nga Ferdi shkon të Krushit me një goxha ka batë bukur. Edhe një duart rokitje akoma të bukur. Hajde Ferdi. Yeah.
Sim.
Thank you.
Oh,
Pojde prime šati, ajde bebe se, sin sa ne mogu, ajde pomođe, ne mogu rač, patja, ti gurnjo se, svrga i ja. Thank you.
amor, oi para o mar. Aterrerada me ka shoqëria e Vitit dhe shoqëria e Vendit. Të dy shoqëri bashkë. Hajde shoqëria. Yeah.
Eu não me orgulho, eu não me lembro.
përshimin në më shikam të soqëria. Surpriza dhe bukura e morëm, tani kemi një goxha grup balltarësh, na shoqërojnë kudo që vemi, një Eduard Rokiti e Toma Bërtar. Gati grupi vallëve. Thank you.
com poder. Amigo somare, de pisar-me por meu amar. Thank you.
gjithë, që vetë në stajë.